më tej edhe do të flasim për të ardhmen e Partisë Demokratike. Ditën e sotme konferenca e kryetarëve ka vendosur për të mos i hequr mandatin e deputetit zotit Berisha, ka qenë pikërisht kryetaria e kuvendit zonja Nikola, e cila është shprehur se në fakt mungesa e tij është e justifikuar. Por jo vetëm kaq, të premten do të mblidhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, do të presim në fakt se çfarë do të prodhojë kjo mbledhje. Sigurisht do të mësojmë edhe teknikalitetet e një proteste kombëtare e cila tashmë ka një datë dhe është përcaktuar për në 11 korrik përpara kryeministrisë. Për të komentuar zhvillimet e fundit në Partinë Demokratike do të kemi një bashkëbisedim në vim me zotin Genc Burimi. Zoti Burimi, përshëndes. Faleminderit. Përshëndes. Po, përshëndes. Lajmi i fundit, mos heqja e mandatit të zotit Berisha apo jo? E prisni diçka të tillë? Si një gjithë e prisë, të në shikojë në një rëndan që mas, nga majorancat më rëndan dhe një gjithë, të që ishëm të pishën në fillim të legislaturës e doktorësh, për ti për që ashtë në kumë e një qasë. Kam një problem me audio, me zotin Burimi, nuk e dëgjoj, nuk e dëgjoj mirë, nuk e di. Sot e gjithë dita ka qenë me probleme teknike. Po, zotin Burimi, më dëgjom? Dëgjoj. Më dëgjoni? Po. Më dëgjoni? Po, ju dëgjoj. Po, tani më mirë. E prisa sepse nuk shikoja në një avantazh real për majorancën të luante me dosjen e mandatit të Berishës 6-7 muaj përpara se vendi të hyjë në fushat elektorale për zgjedhjet e ardhshme legislative. Mos harrojmë që në 2025, para më pak se një vit, kemi zgjedhjet. Pra 6-7 muaj hyjmë në fushat. Çfarë ndeshje do të kishte kjo majorancë? Pra primonte dhe Berishën nga mandati i tij për sa kohë? Për 3-4 muaj? Do kishte sens po të bësh në fillim të legislaturës, po nuk ke sens më vonë. Ajo që më habit mua është, më habit, tani po flisni si një e drejtë e majorancës për t'ia hequr apo jo mandatin zotit Berisha, kur në fakt diçka e tillë përcaktohet mirë në kushtetutë apo jo? Absolutisht, nuk është rama çfarë drejta, rama shikoni, rama po të mendimi kaq të jashtë konsh për Shqipërinë. Ne më konkreti, marrësh rastin për shembull të kampit në refugjatë në Gjatë, se Radio France ka kushtuar një koment mas dje. Nuk është rama, është si Macroni, nuk ka njërës që ta përkëshën shumë, të tjere, të jo. A e bënda e, për nuk është interes të bënda e. Kunda zi, a e këtë të komentuar është përse kjo lajmë, që unë e prisa që të zëjqmi,